Jo parat në gjirologari, por librat në bank. Prindrit kërkojnë që këtë vit nxënësve t'i shpërndahen tekstet shkollore duke rikthyer formën klasike të këtij procesi. Ka qenë kërkesa jona me i shpërndo tekstet, jo mjet financiare. Por si për shpërndarje, si për subvencionim, dikasteri arsimit tashmë është vonuar. Si vitin e kaluar, si këtë vit, domthonë vonesa është e madhe, nëse kanë vendosur me rimbursuar, është dorë të marrë me rimbursu, megjithatë kanë vendosur me bojt në heshti këtë proces, unë më në qenë manu. Ani pse veç disa javë para fillimit të vitit shkollor, as në drejtoritë e arsimit nuk është dërguar informacion, por që ndryshime mund të ketë. Jo zyrtarisht forma ose mënyra mund të jetë e kombinuar, një pjesë të shpërndahen në shkolla dhe një pjesë të subvencionohen, por për këtë mbetet që moshti të dalë me njoftim zyrtar. Të paktën aktualisht, diçka e tillë nuk u tha nga Ministria e Arsimit që pa dhënë detaje për mënyrën se si do të kryhet ky proces. Konfirmuan që është miratuar lista e teksteve shkollore, derisa detaje tjera u tha se do të bëhen të ditura në ditët në vijim.